Përshënditit të nderuar teleshikues, ja ku po takohemi sërish bashkë në programin Doktorin e Familje në ekranin e TV7-s. Unë jam Luljeta Dimushi dhe së bashku me mjekën specialistë të ftuar do të diskutojmë për shokun anafilaktik ose humbja e vedijes siç njihet në gjuhën e popullit. Me ne sot në studio e ftuar është doktoresh Mira Xhixha, mjeke alergologe pranë Poliklinikës së Specialiteteve nr. 3 në Tiranë. Doktoresh Mira është me një eksperiencë 20 vjeçare në këtë specialitet të mjekësisë. Doktoresh Mira, mirë se vini sërish në studion tonë. Mirësi u gjeta. Sot do të diskutojmë për shokun anafilaktik. A mund na tregoni çfarë është shoku anafilaktik? Po. Vendosëm të diskutojmë për anafilaksin, e cila është një gjë që nuk ndodh shpesh, por ku ndodh mund të japi probleme madhore, pra kërcënuese për jetën e individit që është shumë e rëndësishme situatë. Që prek. Pra shoku apo anafilaksia ta quaj më mirë, kohët e fundit preferohet më mirë të thuhet një reaksion anafilaktik apo ose anafilaksia, sesa termi shok anafilaktik, është një reaksion me potencial jetëkërcënues, një reaksion i cili kap shumë organe, shumë organe të organizmit dhe vendoset në mënyrë të befasishme, në mënyrë të papritur, të paparashikuar dhe në mënyrë të menjëhershme. Cilët janë shkaktarët që çojnë në shfaqjen e këtij shoku anafilaktik? Atëherë, kemi shumë shkaktar, në radhë parë shkaktari alergjik, është alergjia e para, do të thënë mekanizmi është alergjik, që shkakton këtë lloj situate, emergjence. Së pari janë ushqimet. Pra ushqimet mbajnë rang të parë në shkaktimin e reaksionit, po në problemet anafilaksisë. Nga ushqimet së pari radhiten frutat e thata, kikirikat, lajthit dhe bajamet, arrat dhe frutat e tjera të thata. Më pas vin qumshti dhe peshku dhe frutat e detit, rang të dytë pas frutave të thata. Më pas kemi qumshin dhe vezën dhe mjelin apo sojen, të dyja bashk, mjelin nga cerealet të ndryshme dhe soja si produkti vetëm, dhe ushqimet të tjera, siç mund të jenë frutat, siç është peshka dhe sesami. Pra, to janë të raditura në bazë të shpesisë që kanë dhënë këtë lloj reaksioni kaq të fortë, pra këtë lloj reaksioni me fuqi apo me potencial kërcënim për jetën. Mbas ushqimeve janë insektet. Insektet që shpojnë, pra insektet shpuse, siç janë bleta dhe gërza. Bleta dhe gërza zejnë vendin e parë në reaksionet anafilaktike për sa i përket insekteve. Po, fiksimet e gjarprit. Gjarpri më shumë është efekti i helmit të gjarprit, se sa efekti anafilaktik. Pra, bleta dhe gërza janë... Bleta dhe gërza janë shkaktare të forta me mekanizm alergjik. Pra, kemi një kërcënim jete, i cili një pjesë rasteve pra përfundon fatalitet, nga një mekanizm alergjik. Kurse shumë insektet të tjera apo që mund të pickojnë janë helme, që kanë veprimin e tyre toksik në organizm, mund të kenë dhe këto shoqërim me reakcione alergjike, po zakonisht tek gjarpri pra, nuk haset shumë një reaktivitet i organizmit, pra një hipersensibilitet i organizmit ndaj tij. Pra anafilaksia apo shoku anafilaktik është reaksion i hipersensibilitetit, pra është një reaksion alergjik. Pra një ndjeshmëri e rritur e organizmit. Pra ndaj një substance që është jashtë natyrë. Bleta dhe gërza japin reaksion anafilaktike, pra nuk është se helmi i bletës apo gërzës shkakton një efekt toksik në organizëm, me pasojat e tij, por është reaksioni apo hipersensibiliteti që ka një person i caktuar që i përgjigjet këtij helmi, kësaj proteine dhe shkakton shokun anafilaktik, anafilaksin dhe personi mund të rrezikojë jetën, siç ka ndodhur raste edhe në vendin ton, apo i kemi përjetuar dhe ne në praktikat tona, personeli mjekësor ka hasur raste të tilla, pasi sidomos nga bleta dhe nga gërza, kronologjia apo koha në cilën vendoset reaksioni është shumë herë më i shpejt se sa e zëmë nga ushqimet. Është shumë i shpejt në kohë. Shfaqet më njëherë. Po. Kurse tek gjarpri, pra siç folëm, nuk kemi reaksion të hipersensibilitetit, po vetë helmi është toksik për organizmin. Po. Ashtu siç kemi parë dhe kohët e fundit, helmimet apo pickimet me përgjigje anafilaktike, pra me reaksion të hipersensibilitetit nga kafshët e ujit, siç është kandili apo meduza. Kohët e fundit janë raportuar raste me reaksion anafilaktike me përfundime fatale që ende në vendet perëndimore. Pra, përveç se helmi i këtyre kafshëve është ka toksicitetin e vet, fuqinë e vet toksike, por ka në radhë të parë fuqinë e vet alergjike. Pra, organizmi hipersensibilizohet dhe organizmi vepron
vetë shkakton dëmin vetes, përgjigjet vetë në këtë mënyrë, me këtë lloj mekanizmi është alergjik, duke vënë në rrezik jetën e individit që është mickuar. Mbas shkaktarët e tjerë të fuqishëm, mbas pletës dhe grerësës, janë medikamentet. Pra, medikamentet e ndryshme, ne i kemi dëgjuar reaksionin nga penicilina. Antibiotike, themi. Më përpara përdoreshe penicilina me shumë, në mënyrë të jashtëzakonshme në vitet 70, ishte antibiotiku i parë dhe kryesor dhe ka pasur raste të tilla, pra me bërjen e penicilinës personi ka përfunduar në ishin reaksionet shumë forta menjëhershme. Pra, është përgjegjës anafilaksia apo kjo shoku anafilaktik. Përveç pas penicilinave janë grupi i aspirinave, pra ilaçe që përdoren kundra dhimbjes, kundra për uljen e temperaturës, qoftë për dhimbjet reumatizmale, qoftë për dhimbjet skeletike apo muskulare. Edhe sot ka shumë persona që kanë alergji nga medikamentet antiinflamatore, po. Kanë alergji edhe të shkallës lartë, edhe të shkallave të graviteteve më të lehta. Janë medikamentet që përdoren në kirurgji, në anestezi, janë lëndët e kontrasti që përdoren në imazheri për të bërë procedura diagnostikike me kontrast, apo dhe produktet e tjera biologjike si vaksinat, apo produktet e hekurit që përdoren në shërbime spitalore. Pra janë të përcaktuara si pas shpeshtësisë të dhënjes së një gjendje të tillë. Mbas medikamenteve janë substancat të ndryshme alergjike profesionale. Pra në profesionet të ndryshme ne kontaktojmë me kimikate, me proteina të ndryshme qoftë proteina që mund të jenë biologjike, apo dhe me kimikate me lëndë të ndryshme që mund të jenë shkaktare të menjëhershme kryesore të këtij reaksioni. Janë profesionale. Këto mund të kontaktohen edhe nëpërmjet lëkurës, po edhe nëpërmjet inhalacionit. Mund të jetë dhe një elmim për shembull nga gazi, mund të japi mund të çojë në një gjendje të shokut. Elmimi nga gazi është me mekanizëm tjetër. Flasim vetëm me mekanizmin alergjik. Që ndonjëherë është një mekanizëm shumë i shpejtë. Njëstoj sikurse edhe elmimi nga gazi, që mund të jetë i fortë. Kemi shumë shkaktar që çdo shkaktar që nuk ka qenë i përmendur më përpara dhe ndodh raportohet si shkaktar i anafilaksisë dhe rreshtohet domethënë sipas listës në shkaktar i mundshëm për të dhënë këtë lloj reaksioni kaq të fuqishëm që kërcënon jetën e një individi. Sa e shpesht është kjo lloj emergjence dhe cilët janë personat më të rrezikuar? Atëherë, kjo është një emergjencë mjekësore, e cila duke qenë se ndodh shpejt në kohë, nuk është se diagnostikohet shumë shpejt dhe për këtë arsye vonohet dhe mjekimi. Dhe për këtë arsye vonohet ose nuk raportohet. Pra, nuk kemi të dhëna të sakta që ne të mbështetemi dhe të flasim me një frekuencë të këtij reaksioni, qoftë në lidhje me shkaktarin, qoftë në lidhje në total. Pasi raportimi është shumë i vështirë, pra mund të ndodhi kudo. Ky lloj reaksioni dhe nuk diagnoza nuk vendoset më njëherë dhe raportimet janë të pakta. Megjithatë janë parë që në Amerikë janë shifen në 100.000 banor në një vit shifen deri në 950 reaksione anafilaktike. Dhe llogaritet deri në 3% në Amerikë dhe 0.3% në Europë. Shpesia apo frekuenca e ndodhjes së këtij reaksioni. Gati 1 milion raste në Angli janë konstatuar reaksione anafilaktike nga himenopterët, pra nga bleta dhe gërza. Dhe 0.3 milion raste nga kikirikët. Pra në vendet perëndimore është shumë e zhvilluar, ndodhin shumë shpesh dhe përsëri ndoshta dhe raportimet janë pak më të sakta, por gjithsesi kjo mund ndodhi kudo. Edhe në vendin tonë ka ndodhur raste dhe raportimet nuk është se janë të shpejta ose raportimet mund të realizohen. Mungesa e raportimit bën që mos na vi shumë një frekuencë apo një prevalencë që të flitet në shifra shumë të sakta. 20 vdekje në vit llogarisin anglezët nga shoku anafilaktik. Dhe 20% e këtyre rasteve ngelen të pa identifikuara si shok anafilaktik, qoftë nga shkaktari, qoftë edhe nga mekanizmi. Pra është një vështirësi e madhe në diagnozë për të raportuar rastin në nivel global apo rastin në nivel vendi. Gjithsesi, ditët e sotme bëhen përpjekje të shumta për të bërë një kod të saktë të këtyre problemeve në mënyrë që edhe
frekuenca apo këto shifrat janë të sakta dhe të janë të për secilin rajon, ëh. Në vendet perëndimore është shumë e përhapur, kurse në vendet në zhvillim prevalenca apo frekuenca është më e pakët, por megjithatë unë them që më shumë këtu ka më shumë probleme me raportimin sesa në vendet perëndimore. Cilat janë personat më të rizikuar? Atëherë, për sa i përket moshës, personat mund të jenë që në moshë të vogël deri në 44 vjeç, është shpejtësia më e madhe, por edhe personat e rritur, sidomos pickimet nga bleta dhe gërza, me reaksione shumë të rënda ne i hasim në moshën mbi 44 vjeç. Pra nuk është se ne kemi përcaktime për grup mosha më të rrezikuara, po deri në 44 vjeç është të parë që ka më shumë shpejtësi. Për sa i përket femrave dhe meshkujve, pra seksit, femrat janë më shumë e përjetojnë të lloj reaksione, por meshkujt e kanë natyrën më të fortë, qoftë se ndodh ky reaksion. Fëmijët janë më të rrezikuar për këtë reaksion në lidhje me ushqimet, kurse të rriturit janë më të rrezikuar nga këtë reaksion në lidhje me antibiotikët, apo me medikamentet, apo me pickimin e insekteve. A mund të parashikohet graviteti e kësaj emergjence në mënyrë që ta parandalojmë atë? Atëherë, duhet një diagnozë e shpejtë në mënyrë që ne të manovrojmë dhe të mjekojmë dhe të nxjerrim personin nga situata e rëndë. Pra të parashikojmë që ky reaksion është i fortë dhe të marrim masat më njëhershme në mënyrë që të parandalojmë vdekjen. Nuk është aq e lehtë për të bërë këtë gjë, pasi diagnoza është çike e vështirë, sepse simptomat me të cilët shfaqet kjo situatë janë simptoma jo specifike për shokun anafilaktik, për anafilaksin. Pra nuk kemi manifestime klinike specifike që të themi ky është një manifestim i vetëm. Kjo gjë që unë pash te kjo situatë, ky smur është i vetmi dhe i përket shokut anafilaktik, do tani do marr më një herë të mas në mënyrë që mos mjekimin kryesor që shpëton jetën e personit. Dhe këtë gjë e rëndojmë po kemi shumë simptoma bashk, që duhet të mblidhen bashk disa simptoma specifike për të përfunduar që kjo është jemi përpara një situate që mund ta kërcënojë jetën e personit. Kemi shumë faktor të cilët na rëndojnë gjendjen. Së pari kur kjo gjë ndodh te fëmijët. Me fëmijët e vegjël nuk mund të komunikojmë. Fëmijët e vegjël nuk janë në gjendje për t'treguar problemin apo perceptimin që kanë ndaj një situate të tillë. Kemi probleme e situatën pra që ku gjendet më rënduar, mund të jenë edhe tek adoleshentët. Adoleshentët si pasojë sjelljes që kanë, nuk janë në gjendje të krijojnë komunikim që ne të besojmë 100% që dhe po shkojmë drejt një reaksioni shumë të rëndë. Kemi shumë smundje që mund ta komplikojnë gjendjen, për shembull, smundjet kardiovaskulare. Pra një person me smundje kardiovaskulare mund të ka më shumë rrezik për të bërë situatë të rëndë dhe mos diagnostikohet më njëherë për këtë gjë, sepse edhe problemet kardiovaskulare apo emergjencat kardiovaskulare mund të jenë me këtë lloj simptomash, apo moshat e rritura. Moshat e rritura përdorin dhe shumë mjekime. Dhe shumë mjekime ndërhyjnë pastaj në efektin e mjekimit që ne do japim. Pra, e dobësojnë shumë efektin adrenalinës dhe këtu situata mund të bëhet shumë e vështirë. Plus përdorimi i shumë mjekimeve që përdorin të moshuarit, pra moshat e larta që vuajnë nga shumë smundje ndërhyjnë në efektin në dobësimin e efektit të medikamentit të jetë shpëtues. Situatat e tjera mund të jenë sforcimet fizike. Pra kur jemi alergjik dhe bëjmë dhe kryejmë një sforcim fizik, jemi përballë situatë të rëndë të një reaksioni apo një situatë të tillë. Pra kjo gjendje mund të jetë shumë alarmante krahasim kur jemi në një situatë që s'kemi prishje të rutinës ose kur jemi në udhtim. Ose kur gjagratë të zëna kanë përjetuar një situatë më të vështirë se sa pjesa tjetër apo problemet e njerëzve që mund të jenë lidhje me gjendra tiroide apo me problemet endokrine, që kanë ndryshime hormonale, mund të na vështirësojnë shumë situatën. Shkëputemi për pak çaste publicitet dhe kthehemi pas pak. Qëndroni me ne. Jemi kthyer sërish në studio, në pjesën e dytë të programit Doktori në Familje në ekranin e TV Shtatës. E ftuar me ne sot është doktoresh Mira Xhixha, mjek alergologe, pranë Poliklinikës së Specialiteteve numër 3 në Tiranë, dhe së bashku po diskutojmë për shokun anafilaktik, ose humbja e vetdijes siç thuhet rëndom. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është shoku anafilaktik, shkaktarët që çojnë në shfaqjen e tij,
moshat më të prekura treguan për gravitetin e kësaj patologjie si dhe faktorët që e shoqërojnë. Vazhdojmë bisedën me doktoresh Mirën. Doktoresha, cila është klinika e shokut anafilaktik dhe si e vendosni ju diagnozën? Po, atëherë për të vendosur diagnozën sa më shpejt duhet dim klinikën. Së pari kemi një person me alergjia që mund të dim që ky person është alergjik, mund edhe mos dim. Së pari që shfaqen janë shenjat në lëkurë. Pra, pas një reaksioni të fortë, pra, nga një substancë alergjike, personi mund të paraqitet shumë shpejt në kohë me skuqje, me urtikarje, me diagnozën urtikarje, pra prekje dhe përfshirje të lëkurës dhe të mukozave, element urtikarial në të gjithë trupit, që shoqërohen me kruarje dhe djegje, njolla të kuqe, pra hiperemi, por edhe të entur. Dhe të entur. Po, në format të ndryshme, si forma e hartave që me relief, në gjithë trupin, e me një hershme, dhe entje të buzve, angioedem, që është kjo i gjithë buzëve dhe të... mund të lidhi me atë që ka përdorur pa, pak më parë. A i mund t'jetë duke ngrënë, pra mund t'jetë gjithë shkaktarët që thamë, mund t'jetë duke ngrënë, mund t'jetë duke marë medikament, mund t'jetë i pickuar nga një insekt, si që folë në publetën dhe gërëzën. Dhe thotë me njërë bas kësaj? Mund t'jetë edhe në afërsi e zëmë, edhe nga një nga shkaktarët e fuqishëm nga këto të arit, mund t'jenë dhe polenet shumë rallë, po ka raste nga polenet, po mund t'jenë edhe ai që përcaktohet si shkaktar më i fortë për dhënien e kësaj situate është epiteli i kalit. Pra, mund t'jetë në afërsi të diçkaje që e di apo nuk e di që i ka dhënë alergji, mund të ketë dhënë alergji më përpara, por mund të ketë qenë një grad shumë lehtë dhe kjo herë përballohet pra me një grad shumë fortë. Janë shenjat e para të lëkurës dhe të mukozave, fryrje të buzëve dhe të qepallave të syrit poshtë dhe lart. Edem, fryrje të faringut apo të rrugëve të frymarrjes, të laringut apo të bronkeve, të gjitha këto do shfaqen me simptomat e marrjes së frymës, frymarrje të fishkëllim, vështirësi në të folur, pra personi nuk flet, ose s'flet fare, ose flet me rrokje. Janë simptomat e para që bien më shpesh në sy, gati 70% e individve që përjetojnë një gjë të tillë, një anafilaksi të tillë të fortë, 70% e tyre kanë simptomat lëkurës dhe të mukozës dhe të organit të frymarrjes. 24% ose 30% kanë vetëm të organeve të tjera që përmendim më poshtë. Pas kësaj pamje që ne shikojmë me njëherë, personi mund të ketë pra marje fryme, mbas lëkurës dhe mukozës marje fryme, dispne dhe marje fryme, pa mundësi për të marë frymë, vështërsi të teksuar në frymarje, dhe tjetra mund të jetë dhimbje barku, të fortë, në formë kolikash, të vjela, diare, inkontinencë, mund të ketë dhe ullje me i hershme të tensionit. Pra gjendje lipotimie, ullje me i hershme të tensionit nuk orientohet në ana. Më shumë, po, më shpejt. Po, zemra fillon e ullje tensionit dhe zemra fillimisht rajet i kamët nga dalta. Pasaj për ndërhyn dhe mekanizma kompensator, por janë më vonë në kohë, që mund t'jene rahim më të shpeshta, shumë më vonë. Këto janë simptomat e para që me i herë bije në sy, dhe zhvillohen brënda minutit, një minuti, 5 minut. 5 minuta është bas një pizkimi nga bleta dhe grërza, kur një person është alergjik. Shumë pak minuta pas injektimit të marjes e një medikamenti. Deri 20 minuta mbas ngrënjës e ushqimi. Pra, deri në 2 orët e para është koha në cilën mund të shfaqen këto lloj reaksionesh kaq të forta. Personi nuk është orientuar, i bie funksionet mendore, pra nuk orientohet mirë, si pasojë e ulës tensionit dhe oksigjenimit të trurit, të organeve vitale. Dhe kjo është një situata apo klinika e një gjendje anafilaksie. Prandaj është e vështirë për të vendosë diagnozën, pasi ne gjejmë këtë klinikë, këtë manifestime klinike i gjejmë edhe në patologji të tjera, edhe në patologji të tjera. Por këtu ka ca kritere. Këtu kemi ca kritere, pra. Dhe kriteret nuk janë shumë vështira, janë tre kritere. Në qoftë se ne kemi një person i cili është i ekspozuar nga një alergen dhe shfaq më njëherë problemet lëkurës dhe të mukozës, të shoqëruar e zëmë me dhimbje barku ose vetëm me të vjella, ky është reaksion anafilaktik. Po. Në qoftë se ky person ka problemet lëkurës, pa janë ca hapa diagnostike, mund të shikojmë dhe në figurë, pra në qoftë se ky person ka problemet lëkurës, për ka të shoqëruara me ulje tensionit, është kriteri i dytë, domethënë kriteri tjetër që tregon. Nëse ky person nuk ka shenjë lëkurë, por ka vetëm ulje të tensionit,
Me një herë pra katë fikën dhe ndërkohë ka qenë duke bërë një duke marrë një medikament, pra ka një shkaktar, duke marrë një medikament apo është shpickuar nga një po, insekt. Nga një insekt. Apo ka qenë duke ngrënë një ushqim dhe dihet që ky person është alergjik, atëherë nuk kemi nevojë për të parë shenjën e lëkur, apo marrje frime, ky është kriter për t'u diagnostikuar pra kjo lloj diagnoze në mënyrë që mos vonojmë trajtimin. Po. Pra siç kemi në fikur, kemi A, B, C, D dhe E. Pra kemi airway, breathing, circulation, disability dhe exposure. Pra këto tregojnë që airway, rrugët e frymës, menjëherë do të shikojmë rrugët e frymës janë të lira. Pra kemi penges, kemi edem, kemi edem personi flet, komunikon, apo nuk flet. Po. Funksioni i frymarrjes, qarkullimi, ulja e tensionit dhe orientohet në funksionet me dorë fillojnë e ulen. Pra janë ca hapa që i përdorin mjekët për diagnostikuar sa më shpejt. Po gjithsesi këto tre kritere, shenjat në lëkurë, të shoqëruara ose jo me dispne, të shoqëruara ose jo me ulje tensionit, të shoqëruara ose jo me dhimbje barku, mjafton me një nga këto të shoqëruara, janë një që ju të ndërrekt për të menduar vendosur, që keni për vendosur diagnozë. Pra, shë janë lëkur dhe disne është pa tjetër diagnozë, është vendosit me njëherë diagnozë e hershme dhe shpejt e kësaj situate. Shë janë e lëkur dhe dhimjet forta barku, apo të vjela, është situata anafilaksie. Ulje tensioni, pa shë janë lëkur, por ne dim që ai po merë një medikament, dim që ai u pickua, dhe në pas pickimit të insektit ka ulje me njëherë të tensionit, duhet me një herë të ndërhyjmë, se kjo është pak më e maskuar. Dhe në qoftë se kemi vetëm shenjën lëkurë dhe nuk kemi marrje fryme, dhe rrugët e frymës janë komplet të lira, personi merr frymë lirshëm, flet lirshëm, nuk ka dhimbje barku, nuk ka ulje tensioni, kjo nuk klasifikohet si anafilaksi, por klasifikohet si problem alergjie, por që ka kap në mënyrë të përgjithshme në mënyrë të generalizuar gjithë organizmin, gjithë lëkurën, lëkurën apo mukozën. Një stad i lehtë i alergjisë. Jo, nuk është alergji, por nuk klasifikohet si anafilaksi. Pra këtu nuk duhet të trembemi, nëse kemi vetëm shenja të generalizuara të lëkurës, pra me ato elemente urtikariale, me ejtje të buzës, me ejtje të syve, por nuk kemi as dispne, as marrje fryme, as vështirësi në të folur dhe as ulje tensioni dhe as ndimi barku. Pra këtu mos ngatrohemi meqense unë përmenda të parën. Shenjat e lëkurës dhe të mukozës, pasi në 70% të rasteve ne e gjejmë në këtë formë. Prezente. Shenja e parë fillestare. Kurse në 20% të rasteve, 25 e gjejmë me shenja të uljes tensionit, pa shenja lëkure, ulje të tensionit me i hershme, dhe problemi këtu ose fataliteti këtu ndodhë si nga ana kardiake, pra shkaku që u dëmtua e para është zemra, dhe nuk ka shenjat të tjera si dhimbje barku, të vjella, diare, nuk ka element në lëkur, por ka uljet me njëherë të tensionit, pra me njëherë gjendje të fikti, për ndërkohë ne dim që ky person po hante diçka, ky person po bënte një antibiotik, një mjekim antibiotik, apo u pickua nga një insekt. Si jepet ndihma e parë në këtë rast të këtij personi? Atëherë, siç e kemi dhe në figurë, është shumë e rëndësishëm. Këtu është treguar pozicioni si duhet të rritë, cili është një pozicion që është për gjithë emergjencat mjekësore, kur kemi një person që ka humbje vetëdijes apo ka dhe shfaqjen lëkurë siç është në figurë. Pra do ta vendosim në mënyrë që qarkullimi i gjakut të pozicionohet më shumë tek organet jetike, zemra dhe truri. Pra ngrim këmbët lart, po, aty duket. Atë figura tregon qartë. Po. Dhe menjëherë do bëhet kjo, po gjërat duhet të jenë në këtë rast, sidomos kur personi ka probleme në lëkurë. Shumë të shpejta, duhet të jetë njëherë telefoni, një personeli mjekësor. I pari hap që duhet bërë, duhet të numërohet urgjenca. Këtu nuk ka hapa, gjëra duhet të jenë menjëhershme, mjafton që këtu të kemi një sy diagnostikus, mjafton që të kuptojmë këtë gjë si është, ta dëgjojmë me vëmendje. Tjetra është adrenalina, pra janë shumë pothuajse në një hap telefoni, që është rregullimi në shtëpi të kemi një adrenalinë dhe të mund t'ja bëjmë vetë. Kjo është nuk është shumë e vështirë. Sepse do flasim dhe shumë për adrenalinën, sepse këto janë persona të cilët janë alergjik. Nëse ata e dinë kanë një adrenalin gjithmonë me vete. Ato duhet ta kenë, nëse ato kanë kontaktuar me specialistin. Po.
Pra adrenalina, telefoni, pozicionit smurit, do bëjmë atë që dim. Do bëjmë atë në radhë parë, do rregullojmë pozicionin, nëse si dim gjëra të tjera, do rregullojmë pozicionin smurit si shikohet në figurë e individit. Do shikojmë rrugë të frymarrjes e tjetra direkt, janë të lira apo janë të pinguara? Po, mund të ketë shumë probleme në rrugë të huaj. Po. Do shikojmë merr frymë apo nuk merr frymë, do shikojmë edhe manovrën e zemrës për ta kthyer nëse kemi shumë ulje të tensionit, pra të bëjmë dhe frymarrje artificiale dhe këto janë masa që merren për gjitha emergjencat mjekësore dhe nuk janë të vështira. Aparatin e tensionit mund ta kemi edhe të masim tensionin, mund të dëgjojmë rajet e zemrës, pra mund të shikojmë lëkurën, është oksigjen, është mukozat si janë të në gjurë normale apo jo, sepse kur kemi kohë të gjatë që nuk është frymarrja është bërë shumë e vështirë, mund të kemi edhe cianoz në buzë apo zbehet madhe në lëkurë. Gjithsesi, telefoni, rregullimi i pozicionit personit janë hapat e para që mund të bëhen në një kohë, qoftë nuk jemi vetëm, dhe injektimi adrenalinës në rastet që ne diagnostikojmë këtë lloj situate. Duhet të jetë shumë i shpejtë në kohë. Po menaxhimi afat gjatë i kësaj situate si bëhet? Pasi kemi menaxhimi afat gjatë i takon vetëm specialistit. Pasi ne kemi parë që kemi një person pra ka përjetuar këtë gjë, atëherë menaxhimi ja, tu po shohim adrenalinën, kjo është medikamenti, jetë shpëtus në tila raste. Pra, adrenalina është një medikament... Më e rëndësishme dhe se ultrakorteni. Po, ultrakorteni nuk jep efekt në këtë rast. Po, mund sepse jep efekt, e ka të vonshëm. Shikojmë adrenalinën, i cili kjo është një person që ka bërë një menaxhim afat gjatë, është i njohur me alergjinë, ka bërë konsultë me mjekun alergolog, dhe ai ka në dorë një shiring, ajo është shiring në formë sirapsi, për të mbajtur është me adrenalin, ka vetëm një dozë adrenaline, dhe ajo vetë injektohet. Kjo i përket menaxhimit afat gjatë, pasi ai është edukuar, ka parë që bën shpesh reaksionet e tilla, sepse një person që është alergjik dhe bën reaksion anafilaktik, mund t'i përsëritet kjo gjë rreth 12 herë në vit. Shumë herë në vit, kur kontakton me substancën. Atëherë ai është shumë i edukuar dhe shumë i arsimuar për këtë gjë, ka shumë informacion dhe injekton vetë adrenalinën me anë të kësaj shiringe që quhet EpiPen. Shiringa praktike si stilolaps bën vetëm hapjen te maja dhe tek lart edhe direkt injekton. Injektohet kudo, figura tregon që është injektuar mbi pantallona. Mund t'i injektohet në kofsh, mund t'i injektohet në krah, injektohet në krah. Kudo, në mënyrë që mos të humbim kohë. Gjithçka bëhet, pra, mbi pantallon e ka bërë direkt mbi rroba në mënyrë që mos të humbim kohë. Bëhet shumë mirë injektimi adrenalinës në muskul, është doza për të rriturit, ka dhe doza për fëmijët, dhe kështu që shpëtohet jeta e personit. Adrenalina është i vetmi mjekim që këtë situatë kthen mbrapsh. Ja ku janë dhe adrenalina, EpiPen. Për sa kohë jep efektin kjo adrenalina? Adrenalina mund ta japë efektin më një herë, brenda minutit, brenda 30 sekondave. Por mund të kemi nevojë për përsëritjen e injeksionit. Pas 5 minutash, kur nëse ne nuk marrim kthim mbrapsh të gjithë këtyre parametrave që ne matëm, atëherë duhet që të injektojmë një të dytë. Pastaj injektojmë edhe një të tretë. Ndërkohë, edhe nëse personi është përmirësuar, nuk ka absolutisht asnjë lloj shqetësimi, jemi të detyruar ta çojmë tek njësia më afërt mjekësore. Po. Edhe vetë personi nëse e bën injeksionin, duhet të shkojë patjetër konsultohet me mjekun specialist. Dhe duhet mbajtur pasi shkon tek njësia më afërt mjekësore, duhet mbajtur në monitorim 24 orë. Mbas kësaj faze, mbas kësaj kohe çohet tek mjeku specialist për të bërë menaxhimin afatgjatë. Doktore Shmira, të falenderoj që ishet me ne sot për të informuar dhe sensibilizuar të leshikuesit tanë. Shumë falenderit. Kënaqësi gjithmonë të bisedojmë bashkë. Të nderuar të leshikues, arritëm në fund të programit tonë për sot. Bashkë do të takohemi çdo të martë dhe të njëjtën në orën 20. Miropafshim. Yeah.